sot do bëjmë një video challenge, gjej fjalën kush e thua ashtu. Fillon me A dhe mbaron me E. It was at this moment that he knew. He fucked up. Atë çuna sot do bëjmë një video challenge, gjej fjalën kush e. Në më thënë, do them unë emër fjalën shkronjën e parë dhe shkronjën e parë dhe shkronjën e fundit të fjalës. Ta nisim. Për një sen. Fillon me këmbë romi. Kirby. Po, ashtu, pra. Ja. Fillon me K, e mbaron me I. Po. Mos. Ja, ha. Jo. Jo, jo, let's jo, go! Jo. Mos është ajo fjala që mendojmë? Ja. Ka. Ja. Ven, bëj shaka. Me këllë dhe maron me I. Kali! Ardë zë fali gjithë. Gjele! Oke, ta shi ka mund fjalin tjetër. Ashtu, ashtu. Fillo me A dhe maron me E. It was at this moment that he knew. He fucked up. Acerbi. Fillo me A, maro me E. Përshë i qik talenta. Fillo me A. O fjalli. O fjall. Do a dërzoesh? Jo. Aje. Aje. Jo, jo, e thësha e, a e, kështu të pusha dhumë atët kë i, kë i. O, pigeze. Jo, me jo, ha, vazhdo të shi, ma marrë me. Vërzohen. Aklete. Okej, vazhdo. 1-0 për mu, quna. Shtetë orë me dhënë. Me dhe ma. Me D dhe me A. Dentisti. Dentistia. Po pir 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 pir. E me D dhe me A. Për shikoj po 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 po. Dorzohem. Dora. Dora. 1-0 quna, 1-0 për mu, se kam gjithë atë fjallin me Kalin. Fillo me D dhe marrë me A. Dera? Jo. Dera? Jo. Italia? E qëtë, 1-1 quna. Jo me kë marrë me A. Jo, me kë dhe marrë me A. Prit. Ka... Prit, prit. Ka... Karma! Jo. A, okej. Me kë, bu... Sa fillon me kë këtu? Ka, me kë dhe marrë me... A. Prit, u mendojnë. Kalma! Jo. Ka... Po, qa është tjetë me kë dhe ma? A, dërzosh? Mëzosh? Katra! Jo. Se fe se gjeta. Me kë dhe ma... Koka? Ja. As koka, përzojmë, djarracën! Kamera! O, kamera, kamera! Me bë dhe maro me A. Banarë. Jo. Me bë ma... Dërzojsh? Barakja! Jo, dërzojsh? Jo. Bakturja! Jo, se thejer! Bakturja thërë. Po jemi një ndihim! A të gjithë është me I? Shkronja dytë. Shkronja dytë, fjallia dytë, në zëtë matë. Birra! Aj, jo! Edhe i shanske, shansi funi këtë. Po e të gabim, i vdekur. Dërzohem. Bicikleta! 1-1 akoma! Po me gjëmë bërë me A. Me gjëmë bërë me A? Gja... Me A apo me U? Ma, jo. Gja... Gjëmba. Jo. Gjë dhe marrë me A. Gjakra. Jo.
Gjarprinjar. Jo. Me gjë dhe ma po... Dërzo. Nuk dërzojmë, gjallë në bot. Ose mirë dërzojmë se një me një hë, dërzojmë. Gjellë bërta. Gjellë bërta. E gjellë bërt. Fillon me të, marrë me të kjo punë e ise. Me hë dhe marrë me i. Dërzojmë. Jo. Këtë dy shanse. Unë shansi. Tre më falj. Mirë, 200. Gabim. Pri. E gjeta. E gjeta, ha? Ha, ma thuj. Jo. Sa shvonja ka mërë buhur. Prit, një, prit, një, dy, tre, katër, pes, gjasht. Po, i mendova këshu me mendi, thash, e mu bona fjalin këshu, edhe, ha. Të në rëgjavën të fërë. Vazhda. Fillon me H, marrë me I. Dërzoa mërë. Hekuri. Një me një. Zemra me A. Zemra. Jo. Zebra. Jo. Zara. Jo. Zarak. Me Z dhe marrë me A. Zakristor Gjepan A I. Ja. Prit pak, me Z dhe marrë me A. Zand, Zendeja. Po, së i që po. Aqë, aqë. Dhe prens. Z dhe marrë me A. Zana. Jo, dhe zon. Zana. Zarf, jo, së me i, ajo. Vështë të këtër zon. Zgara. O, zon, po të më kishtë e ranë me ndi. O dhe marrë me U. O, U. Jo. Që është për një dhe? Prit. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, se po ta them unë atë do e gjesht, jo, but. Po që ndima fundit kjo, se dy ndima kemi, që s'ke përdo ashtë një njës. O, putava, po të ke për me fitu pasaj. Po, ha! Gjë. Gjë? Po. Adjiu! Me o! Me o, të u. Gjio. Jo. Si është të sot? Gjaku. Po pse? Ka që ishte që mandë për sot, do shqeni video në rrasë.